Vlaznia e shumë pran firmes me një sulmues cilësor bëhet fjal për Ganezin 23 vjeqar në Bismarck. Lojtari ka qënë e pronsi e klubit italian të Kjevos dhe ka luetur në disa akipe e kërësisht e kategorisë të tretë. Bismarck i është propuzuar drejtuës shkodran nga menageriti dhe këtate fundit pasi e kanë studuar mirë, kanë dhejnë okejnë për marjen e ti. A imë bërri në shkodër mbrëmjen e sedjeles, ndërko që para ditën e së hënës, pritet e hidhet firma në kontrat dhe një dit më pas, ti bashkot ekipit në stërvitje pas këthimit e ti nga Zlotibori, ku që blut kanë vuajtor në sulm sezonin e kaluar dhe për këtë arsye, me marjen e këti lojtari, pritet ti kënë zgjidhur problemet në repartin ofensiv. Sponsori Gjaferi, ndërko ka bërtë e se pritet edhe ndonje lojtar tjetër që du të vi në form huazimi të e gvlaznia. Synimi saj, pa dushim që është kualifikimi në turin e dytë të konferens ligë dhe për këtë arsye, duhet pa tjetër një skuadr cilësore. Baza e ekipit janë lojtare që mbëllën sezonin e kaluar dhe atyre ju janë shtuar edhe Bulatovic, Gjurgjevic, sf fundmi edhe Bismarck. Ekipi Shkodran do të ketë ambicje serioze edhe për sezonin ardhshëm dhe për këtë arsye, po synohet plotësimi i me lojtarë cilësor. Nuk përjashtohet mundësia që ne vijmë të ketë të tjera për forcime.